Ta lasła zmarła, jak szpertatna. To mnie proszę, niekie po agroni sadzie, dwie się jeden na drku, mnie się jadł agron. Nie dziad mech metin gata tuwa, kto kiem dikon. Rifa droga, mnie się jadł. Kana szkuwe. Jadł szkuwe, dole, nad proszę, desim, e piszko. Zotin e shpijes, e në mërshallin du me përshëndetën shumë, që ne kam prit mirë për fillimi dhe risën. E për përshëndetëm rikrat të rëmët, po si shko këtu, këqyr, përshëndetë e rifat, alim dhe që ka arë dhe ke morë pjesë. Në ju përshëndetë zgjithve. Nuk e dini këzë qërë haka e është këtu ajo. Nuk është. A i plak du mjetë rëgu ku shoka pas morë, pëse s'ka arë nuk e di. Nese e kini po në Youtube, një plak i mbulu me bletë, krejt me bletë o i mbulu, nese ka po dikur. Fjallë jam për qërë plak, po s'pa s'ka arë, në nëraj, po s'pje, po. Te më regani, që kësa pas qëfti të ashti me vazhdu. Po s'ki me vazhdu ti. Jari, fati e vazhdu. Këtu në mesin ton, e kena, një mësonej, ushtarak i ushtërisë shqiptare, tani në pension. Në Shkodër, veselin Shkodër. Po në gjithë Shqipërin. Po edhe kishë vasë mësu, dërvi shoqa me piraki. Qëtu këmë dhe gjuën, qëtu më kanë hoqë, se informacioni kanë. Po që dhe t'ju përshëndet një mësone, në emën të shëqasës atëtare, duka gjinë, meselin Shkodër, dhe t'i ndalë dhe disa kërë njohje. Një tradicionale ndalë atë më njohje. Përse manifestim. Përshëndetje pranishëm. Përshëndetje kërtoj i kajunës. Më shëndetje e katër mosketirët, o kështu i kam u eme dhe kështu kam shku për një shkim për këta katër misë tonë që edicioni i zëdani po drejtojt për tyre një të thjeshtë po drejtojt po përgjën avajët tona që gjithë që është profesur që i shqiptarisë që operator në kuhët dhe marrë lëmurën dhe marrë lënime të rëzishme për fatin e komit. Në njojë nga shëqatë dhe tarë duke gjithë. Në fari që do të gëjë një problem, duke i duke një thjeshtë, por o marë shansë në falë të të ti, që plisi barë nuk do rënë, o përdoj që e tanë tash në roshë. Ka shi barë. Dhe kom të njësa foto, të kove të nërshme, që jashtë vetëm i parë. E një vetëm shumë të emociononë, ku shofë në për stadiume, në për konferenca, në për përgari të nërshme, kulturore, artistike, në për mediat, edhe shëtitorët e zakonshme, që të nëjnë prisim. Nuk bësh ma shqiptar, po të vesh Shqiponjen, apo një simbol tjetër komtar. Panaj kështu i barë, ka shku në Nesko, që do të je pjesë e rrujtjes kulturës potrore. Pa i bëjë thirje, ashtë kuplonë sa ka mundë. Kudo që t'jemi, të të rejshëm vë menën, që mos të nëhot plisi pa. Së lëti, kërë mosketjeri i smet Krasniqi, shpesh nga putën punë në e shëqatës avetare duke gjinë, për dy arsive, e para, do marim pjesë, mos të nëhot me në mkëtajnë shëqatës Koçadaku, me poetin i me njohë një erbija, dhe një vizet me rritë një nga shmatin. Qilet në më tyre edhe herë për ju përshëndes. Për dytim, në vellën punë kërësin e shëqatës, sepse jë pak figura,
personel rëtratit, të kulturës, të luftës, na propozojmë që ne pretendarua me ato që ka simbolet të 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 shoqatës. Dhe me të rast, në rodë, me mirënjohin me mërshperi, qifti, femi e gjeve dhe ndrosi. Kryesia Shoqatë Shëmbëtare Dukagjinja Shkodrës i jep femi Gjeves Vladrovski pas vdekjes titullin Mirënjohja Mehmet Shpeni e Shalës Dukagjini Shkodrës. Shëmbëtare malë dukovan jetën për liji qifti femi e Gjeve Vladrovski e cilët rëan heroikisht në luftën e UÇK-së për çlirimin e Kosovës. Jeta dhe vepra e tyre behet simbol i sakrificës së dashurisë për atë vlej. Lavdit për jetëshme u qoftë dhe shmukur. General Shaban Shala. Kryesia Shoqatës Shëmbëtare Dukagjini i jep General Shaban Shala pas vdekjes titullin Mirënjohja Mehmet Shpen me motivacionin. Për kontribut të shquar në shqyrimin e Kosovës në kushtuës i sërbë, për tërmëri të spikatur në vëdrejtim strategik funksional të komandantit strateg dhe të sukses që një qëkes gjatë luftës për Libin. Jeta dhe emre i ti janë frymëzim dhe krenari për breza. Lavdite! Komunës të Dërnasit, Kryesia Shoqatës i uron logun e Shoqatës Shëmbëtare Dukagjini. Asistike me karakter kombëtar dhe çantit të ushqisë civile për të realizuar misionin e tyre puna Dërnasit simbol i luftës për lirinë. Marina Pazekës, titullin Mirënjohje Mehmet Shpeni, me motivacion, për kontributin e dhënë në luftën e UÇK-së, e smas aktiv dhe komandant i nderuar, shembull frymëzimi në detyrën e komandantit të parë stacionit policisë në Kosovën e Lirë, dhe ta kujtojmë gjithmonë me nderime, ndërkuptimi, primëri dhe asnjë drejtësi. Rapsot e tuaj i ndjekim edhe ne atje dhe i tuaj shumë. Njërit për e tyre, njërit për e tyre Kryesia Shoqatës Shëmbëtare Dukagjini i jep titullin Antarën Eri i Shoqatës Shëmbëtare Dukagjini për rapsotin Nazmi Hajdari. Për kontributin
dhe mesajin e shkëllqyër të vend si rapsot në veprimtarit kulturore me nivel kontar, pjesë marrës në manifestimet dita e plisit në rritet. Ju përshëndes të gjithë, kam derin të pranoj këtë mirënjohje. Munë në tokën e Drenisë që çdo pllom e kësaj tokë është e larë me gjak, të pranoj këtë mirënjohje në kullën i atak i tërmërisë, brez pas brezi, të pranoj këtë çmim, këtë mirënjohje nga Shqipëria mëm që gjithmonë ka qenë ëndër ajonja, të pranoj këtë çmim nga Shkodra që është truri dhe mendja shqiptarisë, ta pranoj këtë çmim nga shoqata dhjetore dhe nga generali në pension, duke se ona është një privilegj veçantë. Faleminderit kryetar. Kryesia e shoqatës dhjetore Dukagjini e Shkodrës i jep titullin Marin Sopit, titulli mirënjohja mësuese Kushe Micja. Mësuesja e parë e gjuhës shqipe në rrethin e Shkodrës. Me motivacionin, për kontributin tuaj të shkëlqyer si rekorder dhe luftëtar i shtuar gjatë sakrificës kombëtare për liri, për punën tuaj shumë vjeçare si udhëtar i flak dhe në sillënd shëmbullor në edukimin e brezit. Lufta midis shumë herojve kishte edhe në Silvanë. Njëri nërta, Ymer Elshani, pas vdekjes shoqata vetare Dukagjini, i jep titullin mirënjohja Martin Cama. Në motivacion, ju dhe familja juaj mbeteni simbol i krenarisë të luftës shqirimtare për liri, për kontributin edhe në fushën e shkollimit letërsisë, rezistencës kundër okupatorit serb. Kjo familje u flijuan nga barbaria serbe me gjyshin babën, nënën, dy vëllezrit dhe pjesëtarët e tjerë të familjes. Lavdi. Dikush nga familja? Ju faleminderit për vëmendjen që kanë dhënë. Ju jeni gjithë bashkëshë, faleminderit tia, kush kanë investuar me tia, dy vota. Faleminderit shumë në shtonë. Nësa unë kam që të dy mirënjohje nga dita plis. Të dyja janë post-mortem për dy plis bashkë. Zenel Berisha, Dobërdal Klin, një mësës, i qëtë mësës i Dardan, Hamdi Kurdi, para disa dite ka ndru jeshtë. Prandaj, këm da mirënjohje, Plis Bardhit dhe Lës Pren Bërshalin, të tërsaj këtë mirënjohje. Sigurisht duaj za ti dhe ta prënën, sa përshauna, po. Nga që kena shumë pak, të e mërra në du t'i respektojnë. Unë dhe ishte shkurt një falenderu shumë. Nuk jam aqe mirë fjallë sa babi, po aqe më shumë më shtërsoj emocionet. Për thëmë përbejës prej vekës babit, nuk jam ndjekur njëjtë, sepse kur ju pash, e pash një pjesë ti, edhe kush ma mirë se kjo ditë e identifikon ato. Kështu që jam shumë e lumtur që u vlerësu puna e ti, qoftë në jetë ose pasaj, edhe falenderoj shumë Majestësinë.
dhe gjithë juve dhe ju uroj jetë shëndet e gjithë mirat. E di që plisit dhe bërë gjithë mund, kur nuk e jetë plisit, të përshëndes. Mark Berisha, ku e njëk për njëmë, po ku je? A të mu qënë kam i herë më në thonë e të tre fjallë? Du me mu në mojë. Përshëndes të gjithëve pjesëmarrë. Ku jemi një vend ku kohët asë më kur dhej ka kur, asë më për disë ka kur, asë më nga shuat ka kur, kjo është gjithë mërë e gjallë edhe nuk deshë kur për gjithë. Për kohët në qytarë, në në sëtë, kjo më iknatë në këse të më qëzohë në këtë përë në këtë gjithë. Tu më ndonë dhe të gjerë në rallë. Mi falë të rëj, ta se të ndonë jetë, për që të shumë dole, edhe i lartë ju gjithë, i lartë ju dhe familjës për ju në që kanë vujtë, kanë rritë, edhe ju falë të rëj gjithë pjesë masë. Mështë të harrojmë që të rëjnë se tuke festa e pisë. Pisi është simbol i popër shumë. Është aji i cili përshkau mejt me mojt hemi barë dhe në këllu. Se s'ka sen ma vlerë se pisin e barë edhe krytë, o të thonë si pastruhe edhe tronin edhe krytë bandit barë që të pisi. Ju du me zgatë, ju falim dhere gjithve, ju përshëndes, falim dhere, do e shumë si madhë vjallën, Faleminderit, Mark Berisha, i ka 87 vjetë nëse s'ka bëjt, pa hjek prisin kur. Prandej e meritaj këte. O, Gentian! Ko gjinët Gentiani? Gjinës. Hajde Gentian. Ku të dushëllu, ku të dushëpja, mërë që të linë, se kongën së ta kemë dhe gjuha lëho. Kongën? Po. Me qëka dushë? Përjosë! Keni dorim pa ja frumë kundit, mas të sej kongë e gjellë një kongë me grupë, edhe këtu të ta kena marimin. Thank you.
Që i mbante komuna e atëhershme jona Klinës. Në mosën tonë e kompënion këtë kongë, gojët ljumë, zranat ljumë. Bravo. Shumë për këtë fjallë dhja tha, sepse është një shtetje... Me mosënërë se më këthej, mund këthej atje. Sepse kishte hesitim shumë që të tiltë të kongë. Jo, bravo, absolut. Da i fajdej, da i shumë për. Ne i më bërë mjerë. Bravo, bravo. A, në lajmë shumë i mirë, edhe njënë ndoj me morë një recital, isho dhe se ko gjatë, o jashtë skenarit, është bashkëdëtarë, mu kanë lutë me shtim program, e ja, edhe të përfundoj mënyrën ma të bukur grupisht një kongë, që endër për t'i prisi që ashtu se kemë përfundu, që 11 vjetë. Jo falënderit zote që e mbiko jenë Ismet Lala për që më ava fjallën me gjese intervenova për nuk e korruptova dhe e falëndrej dhe mbikon për me cilët i Dres Berisha Xhixhin artistin që për mes ti e korruptova në tojza për nuk e paguva. Pra daj si bashkëdëtare shrujtëzove rastin ta marrë fjallën për dy arsyje. I knosur që më dha rastin, po edhe jo shumë i lumëto që të tjerët nuk kanë mundësi, edhe tjerët bashkëdëtare dhe poet e artist nuk kanë mundësi mu shprejnë në minimin të tila, për shkak se ne kemi nostalgji për dhandin dhe kemi nostalgji për gjithë ju. Pra ndaj është një se herë tjetëra tjerët një dhe mundësi. E tani, për koincidenc, unë edhe tipën e lasht një poezia, që ose nuk... Për koincidenc nga vlau që vjen nga Shqipëria dhe tha se plisi nuk doran përbohatin, pushtrimin, unë e vatalon këtë titull.
plisi borë zdurën pushtrimit. Si kuror borën e moje lisi, mbi ku burash rënë qati, shkelqesi rezaton plisi në treva tona një jubilve. Plisi burëraj trimreshe, trima për las gjelirë të shqiptaris, janë thur vargje e shkruar ima u bë simbol i pastërtis. Me të sokoli e dhe gjolluli me gjamadan e tjerë që shok, as gjylli e topit nuk i përkulli, hera i ram me plisan kok. Në në plis zëvend në në qëria, në kullat tona në ogjace, me plisur toku gjemaj lëbria, mbyrë dhe plog e pajtoj gjace. Binakalie rrethit malsis në bujan shpërndon të dhije, edhe në kohët për andoris, mbon të plis në vend takije. Sulejman Vokshi me flamur mbal të lidhje së Prizrenit, në gjykat që ndroj si burë, plisin bardë, burë maj shkëtzenë. Plisi bardë zdurën pështrimin, është i bardë zduhet për bardë. Me të trimat kam vë betimin, a i që ndronë veshmi i kokën lartë. Ju falenderit shumë, ju të kajkone për tojnë gjithë.